Sa foto e bukur, Fiola Morina ka pozuar me barkun e saj, jasht i cili rritet çdo ditë më shumë. Po prit një sekond, jo, e ka reguluar barkun e Photoshop. Shikoni pak si ka nikur vjetë e dollapit. Po shumë interesante në fakt, ha? I bie që kjo është një mod e re, me pak fjalë, barku i madh është in. Menduam se ky efekt përdorej vetëm për vithet, apo jo? Casey Tola postoi këtë foto në të cilën duket një pasaport, një bilet avioni për në Paris, një celular dhe kafe nga Starbucks. Me sa duket bukuroshja ndodhet në Istanbul dhe po pret të niset për në Paris. Arsye nuk e dim, por me siguri do ta marrin vesh. Deri atëherë, le të ndihemi të gjithë ziliqar për Casey-n. Kjo është një foto tepër interesante në cilën ka pozuar Agnesa Vuthaj së bashku me veshin e saj tepër simpatik. Bukuroshja duket se ka një raport shumë të ngushtë me të, të cilin e ruan me fanatizëm dhe nuk para ekspozon. Kjo është një foto e rrallë në fakt, ku Agnesa ka treguar edhe këtë pjesë të sajën të cilën zakonisht e mban të fshehur pas flokëve. Sa të mirë janë. Bleona e ka humbur sensin e kohës. Këngëtarja postoi këtë foto në Instagramin e saj, duke thënë se nuk e zë dot gjumi dhe nuk e ka iden se sa është ora aty ku ajo ndodhet. Me sa duket, bukuroshja pas ka udhëtuar në një vend të largët që ka shumë gjasa të jetë Amerika. Po asnjëherë si dihet, po klipin e nxori Bleona.